kënaqur që u bën rreth 38 javë, në cilat ne takohemi një herë në javë. Dhe ka prej jush që më ndjekin më të vazhdueshme, ka disa prej jush që i kanë parë sfundi podcastet e mia, apo i kanë parë ndoshta në rrjetet e tjera sociale ku unë ndaj, dhe më keni shkruar dhe më keni ndihmuar, dhe në disa raste janë disa të rinj që vinë me disa ide brillante, dhe me ta jemi duke nisur një bashkëpunim të ri. Tema që do doja të flisnim sot është komunikimi. Arsye pse është, me thënë të drejtën, sepse nga një lëndë që kam thënë në një universitet që unë jap mësim, jam niveli masterit dhe vin nga backgroundi i biznesit ose juridikut, dhe me thënë të drejtën nga prezantimet e tyre kam mësuar jashtëzakonisht shumë, por ndërkohë pash dhe disa nga ato arsyet, sepse gjithë ne, kur vjen puna te komunikimi dhe kur dalim në një grup, shpeshherë mund të kuptoshim nga bashkëmoshatarët tanë që kanë përsërit përmbledhjen në 1 deri në 2 minuta se kush janë. Në fakt, ajo që do doja të thosha që në fillim është, kur ne themi për komunikimin, kur flasim për komunikimin, a është e vërtetë që është kaq e rëndësishme që ka kaq shumë vlerë, apo është si një aftësi që në tregun e punës është super vlerësuar? Në parim, e shohim këtë vlerë, në të vërtetë a na ndihmon kjo vlerë të hecim? A duhet ta pësosh që të mësosh se si të komunikosh më mirë? Po lejoni të fillojmë me një sondazh, për cilin do që dëgjon. Janë vetëm 3 pyetje, në të cilat realisht unë i bëj këto gjatë programit me të rinjt kur ne punojmë bashkë. Dhe pyetja e parë është: sa raste kishe gjatë ditës sot kur kuptove që dikush nuk të kuptoi? Dhe janë pika që mund t'i vinë vetes, është 1 deri në 3, kur 3 është që personat nuk të kanë kuptuar shumë, ose 1 kur të kuptoj pjesërisht. Pyetja e dytë: sa raste kishe gjatë javës që kaloi që kuptove që dikush nuk të kuptoi? Dhe prapë mund të vësh vlerësimin 1, 2 ose 3 kur nuk të kanë kuptuar fare. Sa raste kishe gjatë muajit që kaloi kur kuptove që dikush nuk të kuptoi? Prapë zgjedhjet janë 1, 2 ose 3. Lejoni të bëj 2 lexime të numrave që ke shkruar në mendje apo në flet. Leximi i parë: nëse përgjigjja jote del më një herë, cila do qoftë, 1, 2 apo 3, mik ti ke një nivel të lartë të vëzhgimit, dhe aftësia jote të dëgjuarit aktiv është e lartë. Nëse në çdo pyetje që dëgjoje, do jem më shumë kohë të mendosh, ndoshta duhet fillosh të kushtosh më shumë kohë vetes dhe vetë vlerësimit tënd. Leximi i dytë në fakt, dhe kjo ka rëndësi jo vetëm për ty, por edhe për ne, është sepse është e rëndësishme të kuptojmë qartë që kur nuk të kuptojnë ty, qoftë edhe një herë apo disa herë, mendoj që problemi është në komunikimin tënd, në mënyrën se si e ke konceptuar, formuluar, artikuluar atë që do të shprehësh tek ne, dhe pastaj si dhe çfarë mënyre ke gjetur që ta përçosh ose ta komunikosh. Nuk e di në më kuptoni. Mendoj që çdo herë që dikush nuk të ka kuptuar, qoftë kjo më shpesh dhe ke vënë pikën 3, ose më rrallë dhe ke vënë pikën 1, i dëmtuari je ti në fakt. Sepse dikush aty jashtë në tregun e punës nuk ka marrë atë çka ti ke dashur të shpërndash, të marketosh, të shesësh në fund të ditës. Pra, në një farë mënyrë jemi dhe ne të tjerë dëgjuesit, nga mund të mësojmë si të komunikojmë, unë mendoj nga kudo. Por realisht unë ju referova këtij brezi të rinj që unë vetë i quaj ndërkomunikuesit më të mirë që njoh, dhe në prezantimet e tyre, realisht gjëja që pash ishte që me njëse tema se si do të mbronin një komunikim të tyre, ishte temë lirë, ishin të jashtëzakonshëm në pjesën se si kanë zgjedhur temat, por dhe mënyrën se si kanë komunikuar. Është shumë bukur, shumë mrekullueshëm. Kemi mundësinë të mësojmë nga ky brez, nga mënyra se si shprehen për shumë tema të tyre. Ca tema që më duken shumë interesante dhe që unë mendoj që përçojnë në fakt gjëra të cilat janë të rëndësishme për ta, ishte tema e një motre që foli për ardhjen e vllajt dhe zbulimin që ai ishte autik. Ishte një vajzë e cila doli dhe foli për mirënjohjen që kishte për prindrit, të cilët e kishin ndihmuar të dilte nga niveli ku ajo mendonte nëse do të vazhdonin, do ishte një nivel i përsëritshëm i një jete në varfëri, dhe ata e kishin krijuar gjitha mundësitë që të dilte nga ky cikël i varfërisë. Ishte një djalë i cili solli përvojat e tij, që edhe pse ishte në një universitet privat, kishte ndjekur protestat në muajin dhjetor
Dhe ishte një zë nga brenda, dhe ishte një paraqitje dhe një komunikim i jashtëzakonshëm me çfarë ishte ndjer, ndërkohë që ishte pjesë e grupit, pjesë e një grupi të madh në rrugët e Tiranës. Në fakt janë tema të lira, por vlera e mënyrës se si përçoheshin, mund të them që i bashkonte të gjitha. Çfarë ishin 2-3 gjëra që unë mendoj që ishin të përbashkëta dhe që të gjithë ne mund të mësojmë kur ne kemi mundësi dhe na duhet që të komunikojmë. E para fare ishte që kishin marrë kohë për të mësuar të dëgjonin. Dhe mund të jetë si e çuditshme që në komunikim të thuash që është shumë e rëndësishme të dëgjosh. Është vërtetuar shkencërisht. Që në një ditë pune është 90% e punës përbëhet nga komunikimi. Dhe këtë në brenda këtij 90%-shi, 60% ka të bëjë me të dëgjuarin. Dhe vetëm pjesa tjetër pastaj është me të shkruar, me të lexuar, me të folur, mbledhje të tjera. Pra flasim për një 60% të kohës tonë produktive, e cila duhet të jetë dëgjuar aktiv. Dhe janë këta persona të cilët kanë dëgjuar shumë mirë, kanë ndjekur, kanë vëzhguar dhe kanë mbledhur materialin, i cili më mbrapa është punuar dhe kanë arritur të artikulojnë tamam çfarë ideje do donin të shprehnin që në fillim. Pra është kjo rrugë, sa më mirë të jemi si dëgjues, aq më mirë do të jemi si komunikues. E dyta, në moment që janë mbledhur gjithë këto materiale, pjesa se si është punuar është duke mbrojtur s'pari një ide të vetëm. Një ide të cilën pa frikë këta të rinj e thoshin me zë të lartë, dhe e thoshin duke e mbrojtur, dhe e thoshin duke pasur pasion brenda. Dhe ti e ndjeje këtë pasion. Dhe ishte një gjë e bukur sepse mund të ishte ndoshta një mbrojtje një teme, një lënde, për të shifje që ata kishin vënë brenda diçka që ishte më e rëndësishme. Dhe kjo na sjell te pika e tretë. Ne komunikojmë gjëra të cilat kanë rëndësi për ne. Janë gjëra të cilat bëjnë ndryshimin, janë gjëra të cilat në fund të ditës ne na motivojnë të kemi diçka më të mirë përpara. Miq, është për gjithë ne shumë e rëndësishme që në atë set, në atë grumbull të aftësive që ne përdorim për tregun e punës, të shtojmë një set, një grumbull tjetër, një grup tjetër aftësish cilat janë të domosdoshme. Pra, flasim për këto aftësi komunikuese ndërpersonale. Duke ardhur nga tregu punës, duke qenë që kam punuar dhe vazhdoj të punoj me shumë persona, të cilët në vazhdimsi trajnojnë të tjerët, është shumë i kollaj të kuptosh që diferencën shpeshherë, përhecjen përpara në karrierë, e bën sa dhe si je i aftë të zhvillosh këto kompetenca të komunikimit. Do të thotë të marrësh të zhvillosh sa më shumë inteligjencën tënde, po atë emocionale. Le të shikojmë disa mësime që janë marrë nga komunikues kompetent në botë. Dhe janë në fakt 7 mësime, të cilat në mënyrë të vazhdueshme ne i sjellim dhe i zhvillojmë me klientët tanë, dhe unë mendoj që është shumë mirë që të ndajmë bashkë. E para fare, konsidero që sjellja jote është fuqi në tregun e punës. Absolutisht të gjithë ne e dimë që sjellja e dikujt me të cilën ne bashkëpunojmë, apo që është e prorë ynë, apo që është varësi ynë, shpeshherë bën diferencën për gjithë ditën, për gjithë qëndrimin tonë gjatë ditës, por në fund të ditës ajo bën një ndryshim të jashtëzakonshëm edhe në rezultatet tona, në rendimentin tonë, në produktivitetin tonë. Prandaj është shumë e rëndësishme, ndaj pika e parë është sjellja jote është fuqi. E dyta, sjelljet e tua janë opsione, ti zgjedh se si do të komunikosh. Pra, sjellja jote është një formë e komunikimit që ti zgjedh dhe shpeshherë në shumicën e rasteve, kur dëgjoj njerëz që vinë dhe kërkojnë të marrin programin, në shumicën e rasteve, kur vinë fillojnë ankohen. Se sa të pafat janë që kanë një shef apo një shefe, e cila apo i cili ju nxin jetën. Dhe mënyra se si kjo komunikohet shpeshherë është duke mos i marrë në konsiderat. Pra ndjehen shpeshherë të frustruar vetëm nga komunikimi dhe nga format se si janë dhe ndihen në vendin e gabuar për shkak të sjelljeve të dikujt tjetër. Dhe në fakt këtu është pjesa që unë them që gjithmonë kjo quhet ti ke një opsion. Ti zgjedh çfarë të bësh me sjelljen e të tjerëve ndaj teje. Por në moment që ti kupton që këtë fuqi e ke ti dhe nuk e kanë ata, ky është një çlirim i jashtëzakonshëm për komunikimin tënd në tregun e punës. E treta, në çdo komunikim është për të parë situata, qëllimi dhe cilin dëgjues ke përpara. Janë të treja shumë të rëndësishme. Është e kuptueshme që kur flasim në këtë podcast, unë nuk mund të flas në hollësi dhe të marr të futem të them në cilën situatë bëhet fjalë çfarë, dhe cili është qëllimi, dhe cili është dëgjuesi, po e thën shumë thjesht është nëse në gjuhën shqipe
do të përdoreja një shprehje, do të ishte sipas vendit dhe kuvendi. Pra shpeshherë mund të duhet që të marrësh një ton të lartë kur ti e shikon që është e nevojshme dhe mund të jetë pothuajse e njëjta situatë, por kur qëllimi apo dëgjuesi është i ndryshëm, absolutisht ndryshon në forma e komunikimit. E katërta, vish këpucët e dëgjuesit apo të dëgjuesve, sa herë do të vendosësh të artikulosh diçka për ta komunikuar. Pra sa herë do vendosësh të përçosh diçka. Vish këpucët e atyre që po të dëgjojnë ty, shiko se si tingëllon. Shpeshherë unë i them shumë klientëve, ju them që është ushtrimi i pasqyrës. Shko dhe thuaj këtë gjëra në pasqyrë. Dhe mund të vi përqeshur kur shikosh sa goxha gra, goxha burra, të cilët janë shumë të arrirë në bizneset e tyre, që e gjejnë të vështirë në fillim dhe ta pranojnë si opsion. Dhe thonë, po, mund ta them ty ose mund ta them diku tjetër. Është tjetër ajo. Dhe është tjetër kur ti shikon se si tingëllon tek të tjerët kur ti thua këtë gjë. Ose me disa student, ajo që bëm herë në fundit ishte që secili prej tyre mori detyrën që në smartphone-in e tyre, në celularin e tyre, xhironin një 3 minutë në të cilën ta flisnin për veten e tyre. Dhe në moment që këtë i qarkulluam me njëri tjetrin, ishim absolutisht shumë të habitur që atë që ti kishe dashur të komunikoje, shpeshherë tjetri, vetëm kur të dëgjonte klipin, nuk të kesh marrë vesh çfarë dohet të cilje, çfarë dohet të përcjellje, çfarë dohet të komunikoje. E pesta, dërgoj një mesazh të efektshëm. Dhe këtu hyn prapë me pjesën që po e thosha më përpara, ose me idenë të dalit para pasqyrës, ose duke përdorur smartphone-in. Bëje ti qartë çfarë mesazhi do të sjellësh, do të nxjerrësh, do të përçosh, por kjo është pari, duhet bëre qartë në artikulimin tënd. Ndaj unë shpeshherë ju flas që është shumë e rëndësishme të mbajmë këto 3 hapat që ne përdorim në programin tonë, që është articulate, artikulo shumë mirë, komuniko, dhe kjo është pjesa që po flasim për komunikimin, dhe vetëm mbrapa take action, merhapa për ta vënë në veprim, por ti nuk mund të vësh në veprim diçka nëse mesazhi që ti përcjell nuk është i efektit që ti do të harish. E gjashta, monitoro sjelljen. Kur tham pak përpara që secili nga ne do të punojë me zhvillimin e inteligjencës vetë emocionale, arsyeja është e tillë. Sa kur ti do të jesh në një konfrontim, kur ti do të jesh duke komunikuar, është detyra jote të monitorosh sjelljen tënde dhe sjelljen e të tjerëve dhe të përshtatesh. Shpeshherë vërej që mund të vesh diku dhe të nisësh të flasësh me një ton të lartë. Nëse ta vëzhgosh personin që ke përballë, shpeshherë ti mund ta kesh arritur pa zbrazur gjithë bateritë e tua të komunikimit. Kështu që ndoshta shpeshherë të monitoruarit e sjelljes tënde dhe të tjerëve mund të bëjë që kursi i komunikimit tënd të ndryshojë, të bëhet shpeshherë më i fortë ose të bëhet më i butë ose ta dalosh aty ku je duke folur. Dhe në fundit fare, futo në një komunikim dhe mendoj gjithmonë win-win, fitore. Është e jashtëzakonshme se sa të suksesshëm janë njerëzit që kur ulen për çdo lloj komunikimi, mendojnë çfarë është mirë për mua, çfarë është mirë dhe për dëgjuesin. Dhe në moment që fillon të shikosh në këtë prizëm, ajo që ti ke filluar të bësh në fakt është të marrësh këtë set të grumbull, të sër aftësish të quajturit komunikimit efektiv, dhe ti ashton të talenteve të tua, backgroundit që ke, dëshirave të tua për të arritur ku ti dëshiron të arrish në tregun e punës. Miq, duke shpresuar që kjo mund të ketë ndihmuar pak, uroj që kjo pjesë që ne po flasim për komunikimin dhe do të ketë disa takime me komunikues të mrekullueshëm, që ndihmoj që në tregun e punës atyre talenteve që ju keni, atë gjë që ju keni bërë tashmë, tini të aftë ta çoni në një shkallë më të lartë. Dhe përpara se të merrni çdo veprim, ta keni bërë shumë të qartë në mendjen tuaj të artikuluar, ta keni përçuar shumë mirë tek të tjerët dhe veprimet që vinë mbrapa sigurisht do të jenë më të suksesshme për ju. Duke mbyllur sonazhin dhe secili prej jush pa ku qëndron me aftësinë e komunikimit dhe më pas folëm për disa mësime të marra nga komunikuesit më të mirë në botë, se si të shtojmë vlerat tona në tregun e punës, do doja t'ju bëja një ftesë të gjithë atyre të cilët duan të marrin një trajnim më të detajuar. Ne gjithmonë kemi vend për njerëz të mirë. Mirë se të vini. Ju uroj një ditë të mrekullueshme. Miqësisht, Elida.